Në live ndër të tjerat do të ndiqni nesër shafati I fundit të regjistrimit tek portali Mësues për Shqipërinë për gjithë ata kandidatë që duan një vend pune në arsim. Për të përballuar temperaturat e ftohta, Agjencia e Mirëqenies Sociale pranë Bashkisë Gjirokastër ka dërguar 6 soba në shkollën Anton Zakuçaj Jupi dhe shkollën së Bashku. Ulja e temperaturave disa gradë në zero ka sjellë edhe ngritja në disa rrugë në qarakun e Gjirokastrës. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga epiplo.dekor. Përshëndetje nderuar shikues të ekranit televizionit Kanal 7, unë jam gjerësisht me informacionet e përgatitura për këtë edicion informativ. Nesër shafati I fundit I regjistrimit tek portali Mësues për Shqipërinë për gjithë ata kandidatë që duan të bëjnë pjesë të testimit që do të zhvillohen në janar. Të gjithë mësuesit kanë edhe një ditë afat kohë për të aplikuar në portalin Mësues për Shqipërinë. Ministri I Arsimit ka publikuar të gjithë procedurën që duhet të ndjekin mësuesit në mënyrë që të kenë mundësi për të konkuruar për vendet e lira të punës. Sipas Ministrisë së Arsimit, afati I fundit për të aplikuar është data 16 dhjetor dhe testimi do të kryhet në muajin janar. Çdo interesuar për të aplikuar në portal duhet të aksesojë në mësues.arsimi.gov.al. Afatet e aplikimit janë deri në datën 16, ndërkohë që dosja e aplikantit dhe dokumentet që kërkohen për procedurën e konkurimit, administrohen sipas udhëzimit të ministrisë numër 38 datë 6/10/2015 për procedurat e lëvizjes paralele, emërimet dhe largimet nga puna të mësuesit në institucionet arsimore publike të sistemit arsimor parauniversitar. Çdo individ punëkërkues I cili plotëson kërkesat e përcaktuara nga ligji numër 69/2012 datë 21/6/2012 për sistemin arsimor parauniversitar në Republikën e Shqipërisë I ndryshuar mund të aplikojë. Ndërkohë testimi kandidatëve për ushtrimin e profesionit të mësuesit në sistemin arsimor parauniversitar do të zhvillohet në janar në mjedise të planifikuara dhe përcaktuara nga drejtoria arsimore. Në portal në rubrikën testimit do të publikohen programet orientues dhe lista e individëve kandidatëve që fitojnë të drejtën për të marrë pjesë në testim, e cila hartohet nga drejtoria arsimore. Rezultatet e testimit shpallen në portalin Mësues për Shqipërinë. Gjithashtu çdo kandidat mund të informohet për rezultatet edhe në drejtorinë arsimore. Informacionet për vendet vakante gjendet në rubrikën Vende vakante në portalin Mësues për Shqipërinë. Ky informacion përditësohet në dinamik nga çdo drejtori arsimore. Ka të drejtë të plotësojë formularin e aplikimit çdo individ që kualifikohet nga drejtoria arsimore pas shqyrtimit të dosjes së aplikimit. Çdo interesuar duhet ngarkuar gjatë plotësimit të formularit dy dokumenta: formularin e pranimit të lëshuar nga drejtoria arsimore, dokumentin e identifikimit që mund të jetë karta identitetit ose pasaporta personale. Një individ që dëshiron të aplikojë duhet të tregojë kujdes në plotësimin e këtij formulari, pasi nuk ka të drejtë ta përsërisë atë pas konfirmimit të aplikimit. Testimi do të jetë në të njëjtën ditë në të njëjtën orë në të gjithë drejtoritë arsimore në të gjithë vendin dhe mjediset do të jenë të përcaktuara dhe të shpallura paraprakisht. Gjatë plotësimit të formularit mund të zgjidhni vetë drejtorinë arsimore ku doni të testoheni. Do të jenë kandidatët në testim të gjithë ata aplikantët që kanë diplomë mësuesie sipas dispozitave ligjore dhe nënligjore në fuqi. Lista e kandidatëve që fitojnë të drejtën të hartohet nga drejtoria arsimore. Testimi I gjithë kandidatëve për testim do të jetë në përputhje me profilin e tyre. Orientimet në lidhje me testimet sipas profileve do të bëhen publike në faqen e këtij portali. Ndërkohë, rankimi I fituesve do të bëhet në përputhje me rezultatet e arritura në vlerësimin e dosjes dhe rezultatin e arritur në testim. Punësimi gjithashtu do të realizohet sipas meritës. Rezultati përfundimtar është shumatorja e pikëve të arritura nga kandidati në vlerësimin e dosjes dhe pikëve të fituara në testim. Procedurat që duhet ndjekur nëse keni aplikuar edhe më parë janë si më poshtë. Selektoni me po ose jo nëse keni konkuruar më parë në iniciativën Mësues për Shqipërinë. Nëse po, ju lutem zgjidhni vitin që keni konkuruar më parë në iniciativën Mësues për Shqipërinë 2014 apo 2015. E detyrueshme për kandidatët e viteve paraardhëse nëse keni konkuruar më parë në iniciativën
objektivën mësues për Shqipërinë dhe dëshironi të përmirësoni rezultatin, zgjidhni po ose jo. Zgjidhni profilin e testit për të cilin aplikoni nga lista e shfaqur. Zgjidhni preferencën tuaj për zhvillimin e testimit nga lista për të premtuar formularin e aplikimit shtyni butonin print. Sqarohet gjithashtu se pas premtimit të formularit të aplikimit, ju duhet patjetër të shtypni butonin regjistrohu për të kryer regjistrimin tuaj. Pasi të shtypet dhe ky buton, nëse të dhënat tuaja janë të sakta, do ju shfaqet mesazhi konfirmuar i regjistrimit tuaj dhe ju do të bëni pjesë e provimit në janar. Për të përballuar temperaturat e ftohta të fundjetorit, Agjencia e Mirëqenies Sociale pranë Bashkisë Gjirokastër ka dërguar 6 soba në shkollën Andon Zakuçajupi dhe shkollën Së Bashku. Agjencia Mirëqenies Sociale në këto ditë ftohta çoi pranë shkollës Së Bashku dhe shkollës Andon Zakuçajupi 6 soba për ta bërë sa më normal procesin mësimor. Për vetë klimën e ftohtë të qytetit të Gjirokastrës, shkollat prej vitesh ruajnë të ftohtin ku nxënës detyrohen të bëjnë mësime çupaveshur. Në drejtori shkollës Çajupi Arben Rexha tha se ardhja e këtyre sobave do të përmirësojnë ndjeshën procesin mësimor. Siç po e shikoni edhe vetë Agjencia Mirëqenies Sociale sot na ka sjellë në shkollën Së Bashku disa soba. Në gjitha klasa do të vendosim soba dhe për këtë e falenderoj jo vetëm drejtorin e saj Arman Mamani, po edhe kryetarin e bashkisë që kërkesës së sonë ju përgjigj më njëherë. Këto soba sigurisht që duan dhe dru zjarri, nesër ne do të na vinë në durë të zjarrit që pothuajse janë të boshme për kalimin e këtij viti të ftohtë që ne po e ndjejmë këto ditë dhe them që procesi mësimor me këto soba do të jetë fëmijë do të lexojnë dhe do të shkruajnë ashtu siç duhet në për klasa. Deri tani nuk mund të mbrohet, deri tani jemi ngrohur me energji elektrike, por nuk mund të mbrohesh një shkollë të tërë, sidomos në shkollën Andon Zakuçajupi që bien gjithmonë bie paneli, edhe aty kemi vendosur soba në klasa që nuk i zë dielli dhe pothuajse i kemi zgjidhur çështjen e mbrojes në dy shkollat, edhe shkollën Çajupi bazë dhe kjo që varet nga shkolla Çajupi, pothuajse e kemi zgjidhur. Ngrohen shkolla kopshte është një problem i mbartur ndër vitin Gjirokastër për shkak të mungesës së fondeve. Ndërkohë për këtë vit, Agjencia e Mirëqenies Sociale pranë Bashkisë Gjirokastër ka menduar soba si zgjidhje më të mirë. I ftohti siberian dhe ulja e temperaturave disa gradë në zero ka sjellë ngritësa në disa segmente në qarkun e Gjirokastrës. Ulja e temperaturave disa gradë në zero ka sjellë ngritësa në rrugë. Autoriteti rrugor shqiptar njoftoi mbi situatën në akset kombëtare ndërsa është dhënë urdhër që të gjithë jenë në gatishmëri. Punojësit e firmave të mirëmbajtjes së rrugëve kanë hedhur kripçe në orët e para të mëngjesit, sipas autoritetit rrugor shqiptar. Situata e qarkullimit është normale. Në rajonin jugor në Gjirokastër që mbulon edhe qarkun e Korçës, ka pasur temperatura të ulta gjatë natës dhe përpasoi ka pranit ngritësave në disa akse rrugore. Ndërkohë mësuesi është hedhur krip në zonat problematike në orët e para të mëngjesit dhe po mbahet në monitorim situata. Temperaturat do të vijojnë të pirë nga dita në ditë duke bërë të dielën ndoshta ditën më të ftohtë të dhjetorit. Sipas sinoptikanëve kjo është pasojë e rrymave të ftohta siberiane. Këto janë vlerat më të ulta krahasuar me mesatarën shumë vjeçare të muajit në të cilin ndodhemi. Megjithatë parashikohet që i ftohti siberian të largohet nga java e ardhshme duke bërë motin pak më të ngrohtë. Është momenti të njihemi informacionet më të fundit nga rajoni dhe bota. Huadhëzit Europian të Greqisë prezentuan planin për lehtësimin e borxhit grek, për të cilin u ra dakord së fundmi. Ato shprehën se nuk janë as pak të kënaqur me qeverinë greke që ka planifikuar të shpenzojë 617 milion për t'i dhënë pensionistëve të varfër shtetëror një bonus para krishtlindjeve. Mekanizmi Europian i Stabilitetit, organizimi që ndihmon qeveritë e eurozonës në telashe, tha se nuk i kishte kërkuar që miratonte këtë bonus. Sipas zyrtarit Europian, tashmë do të bëhet një rishikim i kësaj pagese të propozuar për pensionistët. Pas propozimeve të fundit të qeverisë greke për të shpenzuar burime të mëteshme për pensionet e të vëshën, organet tona drejtuese kanë pozitulluar vendimin e tyre përkohësisht. Aktualisht institucionet po vlerësojnë impaktin e vendimeve të qeverisë greke në lidhje me objektivat, deklaron një zënë si mekanizmi Europian Stabilitetit. Pakti për lehtësimin e borxhit grek u arrit në 5 ditor dhe të ulët interesat e borxheve greke, por qeveria greke, pa konsultuar me përfaqësuesit e eurozonës, vendosi të shpërblej pensionistët vetëm 3 ditë më vonë. Zyrtarët Europian thanë se veprimet e qeverisë greke nuk janë në linjë me marrëveshjet e tashmë nuk ka unanimitet për të implementuar masrat afatshkurtra për borxhin grek. Dhoma e ulët e Parlament francez votoi të mërkurën pro zgjedhjes së gjendjes emergjencës në vendin deri në 15 korrik 2017, ndërsa Franca mbetet në alarm kundër kërcënimit të sulmeve terroriste. Ministri i Brendshëm Bruno Le Roux i kërkoi Parlament miratoj masën që mori 288 vota pro dhe 32 kundër. Zgjedhja e gjendjes së emergjencës ishte propozuar në 10 dhjetor nga kryeministri i ri francez Bernard Cazeneuve. Partitë politike duan të tregojnë se po reagojnë përballë kërcënimit të sulmeve terroriste ndaj Franca përgatitet për zgjedhjet prezidenciale në 2017. Franca do të dislokojë më shumë policë dhe ushtar në Peru
rrugë me qëllim që të sprasë militantë ekstremistë që planifikojnë godasin gjatë Krishtlindjes dhe Vitit të Ri. Sipas ministrit të Brendshëm do të ketë më shumë masa mbrojtëse për garantuar sigurinë gjatë festave të fundvitit, pasi siç thekson ai, kërcënimi është serioz. Franca mbetet në alarm për sulme të reja të ndjekësve të Shtetit Islamik, baza e cilë në Siri dhe Irak po bombardojnë avionët francezë. Grupi xhihadist ka kërkuar ndjekësve të kthejnë sulmet në territorin francez. Gjendja emergjencë do të përfundojë mes të janarit, ndërkohë që më parë është zgjatur edhe 4 herë të tjera. Disa parizian thonë se ndihen më shumë të sigurt pas zgjedhjes së gjendjes së emergjencës. Pas dëmës së ulët të parlamentit, të njëjtën do të jetë senati që do të votojë fjalën në fundit. Qeveria socialiste shpall gjendjen e emergjencës që jep popullicisë fuqi shtesë në nëntor të vitit kaluar pas sulmit militantëve të Shtetit Islamik në Paris, që morën jetën 130 personave. Paolo Gentiloni e mori mbështetjen e Senatit për qeverinë e tij, por kundërshtarët janë hedhur në sulm duke akuzuar se vazhdon të kontrollon nga paraardhësi i vet kryeministit dorëqyr Matteo Renzi. Rival duke të vendosur të mos e lejojnë ish-ministrin jashtëm 62 vjeçar të shijojë një muaj mjalti politik, shkruan The Guardian. Fillesat e tij në postën e kryet të ekzekutivit Gentiloni, që rrjedh nga një familje vjetër fisnike, duket se nuk do t'i ketë leta. Vendimet për të mbajtur në qeveri thuajse të gjithë anëtarët e kryesit kabinet të Renzi dhe alat politik përfshin autorin e reformës së dështuar kushtetuese Maria Elena Borsi, i ka dhënë z pretendimet Televizjes pesyet se ekzekutiva vazhdon të kontrollohet nga kryeministri larguar. Duke krahasuar situatën italiane me Brexit në Britani, njeriu që mund përfaqësonte pesyet në zgjedhjet e parakoshme Luigi Di Maio, kujtohet se edhe David Cameron e ta dorëqen pas disfatës, por nuk dëgjoi më njerëj për të. Detyra më e rëndësishme e Gentiloni do të jetë mbikëqyrja ndryshim të ligjit elektoral që duhet miratuar për parambajtjes së zgjedhjeve të reja. Ai mund detyrohet gjithashtu të kujdeset për fillim miliarda eurosh të bankës së tretë më të mëdha të vendit, Monte del Paschi di Siena, në rast se ajo nuk do të arritë sigurojë investitorët mjaftueshëm për një kapitalizim privat. Bombardimet në pjesën e fundit të apelus që mbaheshin nga rebelët përbëjnë ndoshta një krim lufte, thot shefi i Gjesisë së Kombeve të Bashkuar për Drejtat e Njeriut. Një marrëveshje për evakuimin e luftarëve rebelë civile nga Aleppoja lindore duket se nuk po funksionon, kjo pas raportim për bombardimet të rënda. Aktivistë sirian thonë se sulmet ajrore filluan territorin e kontrolluar nga rebelët, ku të paktën 50.000 civil mbeten të bllokuar. Kombet e Bashkuar thonë se operacionet e qeverisë siriane dhe aleatë të saj në zonën e mbushur me civil përbëjnë një skelet ligjit ndërkombëtar. Vala me fund e dhunës zien pavarësisht në pushim për të cilën u ra dakord vetëm një ditë më parë. Idra Dulseni, komisioneri i Kombeve të Bashkuara për Drejtat e Njeriut, tha se qeveria siriane kishte përgjegjësinë e qartë për garantuar sigurinë e njerëzve. Mënyra se si u arrit kjo marrëveshje për bërit kësaj popullate në vështirësi ekstreme, të cilët sot shpresojnë se mund të jetojnë për të parë një tjetër ditë, dhe më pas u shkel nga dy akëmët pa kaluar as gjysmë dite, është jashtëzakonisht mizore, tha ai. BBC shkruan ndërkohë se forcat perëndimore po përdorin satelitë dhe dron për të mbledhur prova për krime të mundshme lufte në Aleppo dhe dhjetëra zona të Sirisë. Aleppoja lindore ka qenë në duart e rebelëve që nga 2012-a, por ata janë shtrënguar të tërheqë nga zona akoma më të ngushta muajt e fundit pas një ofensive të qeverisë mbështetur nga fuqia ajrore ruse. Javë fundit trupat qeveritare avancuan shumë dhe ushtria ruse that këtë mërkurse rebelët ishin kufizuar brenda vetëm 5.2 km² në qytet. Sipas marrëveshjes së evakuimit të ndërmjetësuar nga Rusia dhe Turqia, civil dhe rebel nga Aleppoja lindore duhet të lejohen të largohen drejt zonave të kontrolluara nga rebelët në veri të vendit. Luftimet u ndalën në mbrëmjen e martës për evakuimin do të vijojnë orën 5 të mëngjesit të mërkurës, kur nuk realizuan dhe autobusët u kthyen poshtë. Bombardimet e reja u raportuan disa orë më vonë. Rikthehemi informacionet në vend. Luftëtari ka mundur të marrë një 3-pikështar në Shqipëri përballë Teutës, duke u pozicionuar tashmë në mes të tabelës. Pas 4 barazimeve në shtëpi, ekipi luftëtar të arriti të gjente fitoren gjatë ditës së djeshme ndaj Teutës me një gol të Devi Bregut në minutën e 70. Pjesa e parë nisi e luftuar nga të dyja skuadrat, ku pothuajse nuk u godit asnjëherë në portat respektive. Me fillimin e pjesës së dytë, gjithçka ishte e krejt tjetër, pasi luftari u fut me mentalitet tjetër duke ushtruar shumë presion e duke krijuar një sër rastësh, por do të vinte minuta 70 e takimit ku një kombinim i Bregut dhe Reginaldo do të kalonte luftëtarin në avantazh, dhe pse rastet nuk munguan nga të dyja skuadrat. Gjithçka u mbyll në shifrat 1-0 për luftëtarin që shkon në kuotën e 21 pikëve. First of all, one big thank you for my players. Atëherë, gjëja më e rëndësishme dhe gjëja e parë që dua të them është një falënderim i madh për të gjithë lojtarët e mi. Even we had a lot of problem before the game. They find the power to take very important 3 points. Edhe pse gjatë gjithë javës kemi patur shumë probleme, ata gjetën forcën për të marrë fitoren dhe 3 pikët e radhës. We have 7 games in second round and it's very important that we didn't lose in second round, not even one game. Deri tani kemi zhvilluar 7 ndeshje përsa i takojnë fazës së dytë dhe është shumë e rëndësishme që nuk kemi humbur asnjë prej tyre. Team got self-confidence and they prove every week they can fight with all teams in Super League.
Ekipi ka fituar tashmë vetë besim dhe nga java në javë ka treguar që mund të luajë si i barabartë me këdo rival në Superligë. And what I spoke all the time from the beginning that all players will have chance to prove that they deserve to play for Luftetari. Edhe unë kam thënë që në fillim që të gjithë lojtarët do të kenë shansin për të treguar se meritojnë të veshin fanellën e Luftetarit. And I think they prove. Dhe mendoj se me ndeshjen e sotme ata e kanë treguar që vlejnë për Luftetarin. Today we score only one goal, but I think we had more opportunity to score in second even in third. Ne sot vërtet shënuam vetëm një gol, por unë mendoj se ne kishim raste për të shënuar të dytin apo ndoshta edhe të tretin. But for me very important is that we keep zero in our defense. Por për mua shumë e rëndësishme është që ne mbajtëm zero për sa i përket golave të pasuar. And on half time we said to the players to be patient that we will create another chance and maybe we score one goal who can bring us 3 points. Dhe edhe në pushim ju thash lojtarëve të mi që të tregoheshin të kujdesshëm për të mos pësuar, sepse do të krijoj shansi për të shënuar golin që do të na sillte edhe 3 pikët. It was obvious that players are a little bit tired. Ishte e dukshme që lojtarët janë pak sa të lodhur. And this rhythm Wednesday, Sunday killed them. Sepse është shumë e vështirë që të luash dy ndeshje brenda javës, dhe ky ritëm, jo, çdo të mërkur dhe çdo të shtun është i lodhshëm për lojtarët. But I hope they will find more power to finish this season on one good way. Por unë jam i sigurt që ata do ta gjejnë forcën për të përballuar këtë sezon dhe për ta mbyllur atë në mënyrën më të mirë të mundshme. Normalisht jemi në pozitë të vështira, mendoj që është një humbje që duhet evituar. Gjithsesi humbja tash është fakt. Mendoj që unë ndëshkuam nga një gabim i Joni, pa diskutim edhe meritën e kundërshtarit, për të cilën unë i uroj suksese. Gjithsesi do të thoja që jemi në një periudhë që nuk kemi shumë kohë për të analizuar. Ndeshja e radhës është shumë afër. Kështu që do kemi kohë mas tyre të neshëve që të analizojmë dhe të ndryhymë, sepse me të vërtetë jemi në pozita jashtëzakonisht shumë të këqija. Pastaj përket gjykimit, kemi edhe një bindje? Mendoj që nuk ishte gjyqtari që bërë diferencën në neshë, pra gjyqtari mendoj që me pak gabimet vogla, mendoj që e drejtoj mirë, nuk ishte problemi gjyqtari, pra problemi ishte vetëm sepse në momentin e veçantë nuk menaxhuam si duhet situatën në disfavorin tonë dhe nuk shfrytëzuam situatën në favorin tonë në momentin e fundit kur edhe mund të kishim shënuar, sepse mendoj me luftëtarin edhe një pikë do ishte do na bënte punë. Faleminderit. Shumë mirë, shohim parashikimin e motit për ditët në vim, ndjekim bash grafikën.
97.com, dritarja juaj e informacionit, vetëm në një faqe. Showbiz, sport, kultur, lajme politike, ekonomi, koncept i ri në gjithçka, ndryshe nga të tjerët, gjithçka në një të vetme. Dritarja juaj e informacionit, në çdo hap, kudo që të ndodheni. Challenge.rocaster.com dhe jemi gjithmonë më pranë. Me parashikimin e motit, përfundojmë këtu edicionin informativ në televizionin Kanal 7, ty lënë shoqërinë në programin e Vim Pesh Mbrëmbash. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor.